Ndalo dhe më dëgjo se kam një super ofertë për të gjithë klientët tanë edhe klientët që po shikojnë video për herë të parë. Në 225, 45, 17 mark ajve tonë a certifikuar për Europë, gomë kineze si 90% gjithë gomave që janë Shqipëri. Për vetëm 60 lekë sopa super cisi. Tani kemi edhe një numër tjetër gome, 225, 5, 17, për vetëm 65.000 lekë marka rotuar importohet nga Belgjika si gomë, për që është gomë kineze. E importuar nga Belgjika si gomë, e certifikuar vetë nga Belgjika si shteti belg. Tani kemi edhe 225, 48 në rotuaj për vetëm 60.000 lekë. 225, 5, 65.000 lekë. Tani kam dhe model tjetër. 225, 48 në markën Everton, e fundit 65.000 lekë copa, pas 4 stinët 2024, 2025, jam gjithë gomat. Kemi edhe modelin tjetër, 225, 25, 17 për rotuaj. Mund as kanë unë edhe ju përkull që zonat e gomës për vetëm 55.000 lekë cop. Marka rotuaj, shtë se thonë, Shitje ka çdo sekond shitje marka rotuaj, mund shikoni dhe video, çdo sekond shitje. Kemi edhe 65, 65, 14 rotuaj për vetëm 45.000 lekë copot. Kemi dhe 205, 55, 16 për vetëm 45.000 lekë copot. Kemi edhe në 65 në qatë rregova. Kemi edhe në 105, 50, 15, ja gosht 45.000 lekë copa. Kemi edhe 245, 40, 18, për vetëm 7.000 lekë copa.